Edi Reja largohet nga kombëtare shqiptare mes duartrokitjeve dhe shtrëngim duarsh. Për mbylljen e bashkëpunimit në Shqipëri, Reja u shprehi emocionuar, teksa numëroi arritjet me skuadrën dhe foli për pengjet e mbetura. Jam i emocionuar, do të doja të nënvizoja rezultatet që kemi arritur që nuk janë të parëndësishme. Kemi bërë të luajnë për herë të parë 40 lojtarë, kemi arritur rezultate premtuese dhe ishim pranë objektivave për të kualifikuar në botëror. Periudhën e fundit nuk kam nxjerr dot skuadrën më të mirë. Gjeta një ekip që nuk kishte as krye, as fund, bëm një punë të jashtëzakonshme, po lë një pjesë të zemrës sime në Shqipëri, largohem me kokën lartë. Kemi krijuar një grup të bukur. Unë besoj vërtet të botërori, po lë një grup të fortë që mund të kualifikohet në European. Shpresoj që skuadra të jetë e plotë dhe të mos ketë dëmtime si unë. Kreu i federatës e vlerësoi bashkëpunimin me teknikun 77 vjeçar, teksa konfirmoi objektivat për pasardhësinë e tij. Kualifikimin në Euro 2024. Doja ta falenderoja për gjithçka, tashmë ish-trajnerin e ekipit kombëtar gjatë këtyre 3 viteve e gjysë Shqipëri. Në pikpamjen humane, unë mendoj, Edy Reja ka qenë një nga bashkëpunëtorët më të mirë të Federatës Shqiptare të Futbollit. Ne kemi arritur një marrëveshje për të drejtuar ekipin kombëtar deri në përfundim të kampionatit evropian 2024. Jo pa qëllim, kontrata është deri në fund të Europian, pra që të tregon që objektivi juni është i qartë për të marrë pjesë në 2024. Eduardo Reja e drejtoi Shqipërinë në 38 ndeshje, ku regjistroi 14 fitore, 9 barazime dhe 15 humbje. Arritjet më të mëdha ishte ngjitja në Ligën B të Nationals League dhe vendi i tretë në kualifikueset e botërorit me rekordin e 18 pikëve.